Ta thëmë kështu për përbalje me Ministrën e Drecis dhe jo vetëm në, në komision një nga gjëra që unë gritë dhe sëtë si shqecim kryesor para se të hymë tek detajet është ajo që pëthuet se duke pasur parasysh për politike që e ka vendi kjo byro mund të përdoret si ljuft shtrikash nga qeveria e tanishme apo qeverit e arshme ndaj oponentëve politikë? Unë konsideroj që kur flasim për një list të rancis veçant, nuk do të mendojmë vëtëm për një priut shkurt apo kusho kryu minister sot, për do të flasim për një priut pakten e, së kjo proces është pak ma i gjatë dhe mendoj që të flasim pakten për 10 vite të arshme që të regulluat kjo sisteme dhe mos bjen desh me, me ligje tjera, po të njëtën ko mos bjen kundrështim as me kushtetutin. Krimi një byros tjil në qëllimi i krimit në biroj e tilë, në këtë rast më ndoj që dhe preferoj që termi biroj nuk është ashtë kushtetut, vetë termi biroj nuk është kushtetut, po është agjensi, ka drejtë, Kosova, të kryoj agjensi, cilat nuk A, janë këndërshti me kushtetutën, po është, ajo, po, po, flasë po ma shumë po kalumen, ne, ne, ne byruja, të, nitradit, në të t t jemi, e në të kalumen, ose në të kalumen komunistës, si janë amsume do byroja, shqiptarë të kanë një tradit të keqe, na jemi për kritikës. një agjension i cili e arritë qëlimin. Nuk jemi problem të, të kryjimi i agjensis. Unë personalisht kom bëshëm problem e të ma shumë të struktura ligjit. Se struktura ligjit bjen... Na në Kosovë na do të më konë sinqertë edhe mund të i shumë edhe shështinë civile, po dhe juristirë edhe profesorët shumë akterë cilët mërë me sistemin e drejtësisë, Kosova nuk vunë mungesë ligjevë po mungur e vun nga pa zbatë të shmëria ligje. për shamull na kemi, kemi ligje për shamull reforma fundit që ka ndonë sistemin e drejtësisë që ka qena era në e, në armonizim me BN, do më thonë, e regulon shumë këtë qesje, edhe është e ligjë për, ko, për kompetencët zërume, pra, ko, ko prej kodit të penalet procedures, e, e procedurës penale to. deri të sinjalizus, të agencia antikorupcion e tjera, tjera, do më thonë në regulojnë fush. Po sajnë zbatu këto ligje, o është një o, qeshti tjetër. Ta është për shambull për mendimin... Ministri Andrejtsis dhe pozita e tanishme, thëtë se po tentojnë me i thjeshtu procedurat dhe që tjetë kjo byro apo si që po e quenë e ju agjensi dhe të bëhen gjerat më thjesht, pasi në këtë formë, me këto ligje aktuale, si që janë nuk është se po ka sukses në konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Dhe gjatë, tash po flasim shtutë. Për shambull, ne në Republikë Kosovës jemi Republikë parlamentari, kemi sisteme të ndora dhe njëra nga 4 shtyllat e përshtete është edhe pushteti gjyshur. Dhe ne tash nëse ka ngejtë se zbat pushteti atër ne duhet që qojmë cila rruga më fërcu, a është për mes vetingut, apo ndoshta këllisht nuk po më e ka përcenat për vetingun që ka vëllnet dhe partia demokratikit gjdoherë, ka qenë dhe është e interesume me qeni veting në sistemi në qëtëtërorët Republikës Kosovës, apo... Në cili është në proces. E cili konsideroj që është në proces moti, por nuk po kem në i veprim no. konkret, sepse edhe ajtë dënë me qenë edhe ajtë vetingu është kategori kushtetu, se dënë vëllnet politik, nëse dojmë veting ke esencial, nëse dojmë si përfaqësor, atër ashtu kështu ka veting Kosovë. Ndodhën është AKEA, okay, jenë shumë agjensi që funksionojnë. Kemi edhe agjensi të konfiskimit pasuris, e cila realisht që është në kodrët Ministrisë drecis, ndoshtë të bazë informatët që i kam jenë mbi 100 bilionë që janë të konfiskume dhe janë të me vepër penale edhe cilat po presin, presin vendimin kryesor gjësor. Tani, edhe dhe aty për dëmtojmë e shtetit, sepse nuk kem në analist mirë fillt. Për shamu nëse kem konfiskuni një, një objekt, nga du të mi mirë në, në bajt, një të, një të një kur në kur nësaj e fiton me vendimin e shkollës e prejrë, do më thonë nga gjykota, të një du të mi a kompenzu nga mjetet e, e, e shtetit e, e tjera tjera. Po krej që ka përdu më thonë është që pikesh përdur pozita këtë në shumë për mendimin të po kështë përdore deklarimin, nëse dikush shë e për një ditë ndryshi, për shamull, ka posë të zëran mes deputetve aty të pozitës deri për, për so, caktum për shumë, në kom posë vetë me asë njënë në një konfliktilë, Po po tuten, a zdi e kam kuptuar. A po friksohet për të nga absolut, kjo të byro shtetërore për verifikime dhe e pasurisë? Për të këja friksohet kur e bo një ligjë për qytetartë. Nuk friksohet